si të vepraj, thot, me bashortin I cili statusin aty në Facebook, ku shkruan aty informacionet, e që të thot beqar, kom të ndu me full me ta, bëhet agresiv. Të ndëruar besimtarën përgjithsi, këtë pytje ndoshta nuk e bëj, nuk e publikaj edhe nuk merëm me ta, thjesht si pytje e kësaj motrës. Por, jap një këshill përgjithshme, për gjithë motrat. Merroni me gjëra më serioze, merroni me gjëra më të rëndësishme. Mos e bini punën për çdo sa më pola me u kacafyt me bashortin. Çka më bën ti? Po le ta çete. Le ta çet. Ai nëse ka vendos me shku ka rrugë të këqija, udhë bila. Ai si e qiti I martuam, si e qiti pa martu aty në status. Janë forma tjera që ti duhesh më kujdes për bashortin. Edhe po të hap edhe një, po thamë kështu, në formë po duhet të kalej pak shaka. I thuj burit ti, ose e ka aty statusin beqar, ose thuj edhe unë në Facebook të amin kom e qitë beqare. Dhe është ta pak thjesht si me bo në këtë seriozitet madhë, me bo pak hajgarë, se nuk do më thonë detyrimisht me bo tja atë gjallë. Inshallah Allah u të leme që si problema I motër, e nuk të abjen burin e të lashe matë madhe. Allah në faltë.